Katër Koriku, dita e pavarësisë Amerikës, festohet edhe në Tiranë me Lori Cafe. Sheshinën Tereza, një natë më parë u mbush me dashamirës së Lori Cafes dhe muzikës rock and roll. Motoristë nga gjithë Shqipëria pasi parkuan mjetin e tyre u ndalën tek Sheshinën Tereza për të festuar pavarësinë Amerikës, vendit të demokracisë. Të pranishmit patën mundësi të provojnë edhe produktin e ri të Lori Cafe. Lori Macchiato është një kafe e ftohtë që të freskon, të zion dhe të mbush me energji, me një shije të veçantë dhe të pasur. Të ftuarit që duan shpejtësinë, perfeksionin e freskisë e gjetën tek Lori Cappuccino, që ofron një eksperiencë të paharrueshme me shijen e saj të butë dhe të ftohtë. Një pije ideale për të qëndruar fresh për gjatë ditës. Festimet vijuan deri në mbrëmje ku valviteshin flamujt amerikan në nder të ditës së pavarësisë.